Problemi që do të ngrehesht për fëmijët që lindin këtu në Amerikë dhe kanë vështirësi për të regjistruar në Shqipëri. Dhe ku qëndron problemi? Prindi që lind fëmija, mbasi merë certifikatën e lindjes, shkonte noteri këtu e noterizon, e pajis me dokumentat për kace, e merë dhe bulën apostile dhe shkon në Shqipëri, në zyrën për kace për ta regjistruar në gjendjen civile fëmije. Punojse agjende civile, i nxjerr problem sepse certifikata kopje e bërë nga certifikata e lindjes dhe notarizuar dhe me vula postile, nuk vlen. Duhet certifikata originale. Të lutem, e kuptova ta përgjigjen, se e kam përgjigjen. Po. Që mos lodhesh. Atëherë, ju keni një dëshmitar prej... Jo, kam i... Prej... Lërë mikrofonin, se e kam përgjigjen. Po të eshe përgjigjen, ta apun përgjigjen. Mos... Jo, kam edhe të dytë. Okej, okay, mirë, po ta apë të përgjigjen. Po. Ju e keni jetuar, paktën ata që kanë këtu më shumë se 10 vjetë, kohën që për çdo gjë që ju lidhte me shtetin shqiptar duhet vinë në Shqipëri, për çdo gjë. Sot nuk është më kështu, sot keni platformën i Albania ku shumë shërbime mund t'i merrni drejt për drejt, pa lëvizur fare nga vendi, njësoj sikur t'jeni me banim në qendër Tiranës. Kam betur vetëm një pjesë e shërbimeve konsulore të cilat janë akoma dhe ky është një nga shërbimet me kushtin që hajde në Shqipëri, se duhet certifikata originale, se duhet të të shofë në sy, se duhet ma bësh me sy, etjere, etjere. Jemi duke e zgjidhur dhe këtë dhe besoj që me fillimin e vitit arshëm, besoj në janar, edhe këtë do mund të bëni nga këtu pa pas nevoj për certifikata e për vula e për firma originale. Dhe çdo shqiptar, kudo ku është, shtetin e vetë, shqiptar, do të ketë në telefon për çdo shërbim njësoj si shqiptarët që jetojnë në Shqipëri. Kështu që do bëni durim edhe pak muaj dhe viti i ri do të vi me nipin ambesën të regjistruar. Kështu që kjo është një arsye që ti nxisësh të bëjnë edhe nipa dhe ambesa të tjera se i regjistrojmë më herë.